rezultati që ju keni arritë është rezultat që ne e vrejmë. Edhe vlerësojmë do shta jo mjaftueshëm sa meriton, po me mundësi që kemi ne. Si do që tjetë mundësi që keni ju janë pak rasimisht më të mdha se sa ato që kemi pas ne. Kjo është rezultati i arzakonshëm dhe ndër të kisha dashë që në mërtet krasohemi edhe ndrejtime tjera me universitetet partnere në Evropë më qërë njërën si që ju, dhe me thonë, jeni krasu, po kjo është, dhe me thonë, një indikacion një asaj që ne jemi konkurus me këdo në Evropë më qërë. Trangumi në vendin e 5 në varën nivel evropian është një arriti shumë e modë në Gjenevë që na ndërën gjithve, na motivon gjithve, madje prezencën e kolegë ma shumë e shofë si mundësi për motivim. Motivum jam, po kjo është edhe një shkollë më shumë. Po dhe për neve është ndërë që e këne përfajsu me dignitet. Në avnje po me underu edhe neve, presoj shumë edhe besoj që me dignitet këne me në përfajsu edhe në Washington, edhe shpresoj që keme ndezu për këti ekipë dhe për ekipë dhe tjera vetëm fjallët mira për të arritura për suksese. Kjo mbështetje juja jo vetëm mirënjohet, por edhe mbështetja e vazhdueshme gjatë përgatitjes, besoj që vetëm na motivon edhe në të ardhmen jo vetëm në Washington, por edhe viteve të ardhshme. Besoj që flas për krejt ekipin kur thonë se ka qenë një eksperiencë paharrueshme kjo gara gjithsop si vjet, sepse me të vërtetë besoj që për karrierën tonë ka qenë një hap shumë i madh, edhe gjithashtu eksperiencë shumë e këndshme.